Për jetimeve të rënda, për familjarët oficer veteran në krye detyrës më 7 gusht të vitit 2009, për policinë e shtetit dhe për gjithë qytetarët shqiptarë. Si pasojë e një vendimi kriminal të disa gjyqtarëve që meritojnë plotësisht të bashkohen prapa hekurave klientëve të tyre. Kam pritur këto 48 orë sa të sigurohesha që ky krim i njerëzve me imunitet ligjor dhe kushtetues të mos kishte si përgjigje vetëm një deklaratë publike, por edhe një reagim të fortë e të vendosur, si edhe një proces të qartë dhe ligjor. Edhe pse nuk mund t'jap detaje, deklaroj se operacioni Forca e Ligjit është vënë veprim të plotë për të adresuar me të gjithë forcën e së drejtës atentatin e qartë, brutal dhe skandaloz, që është bërë drejtësisë në vendin tonë, sakrificave të panumërta dhe gjakut të derdhur nga qindra punonjës të policisë shtetit shqiptar për gjatë 3 dekadave të fundit. Nuk mund dhe nuk do të ketë paqe në shpirtin e policisë shtetit, por edhe astekun si ministri i brendshëm, derisa ky vendim jo vetëm të zhbohet nga gjykata e lartë, por edhe derisa autorët e këtij akti të pashembull dhe fyes për gjakun e gjithë dëshmorëve të policisë shtetit të përballen me ligjin dhe drejtsinë e vërtet. Personat me profil të lartë kriminal, në shumicën e tyre janë sot prapa hekurave, si rezultat i vullnetit të kësaj shumicë qeverisëse për të luftuar pa kompromis krimin e organizuar dhe një polici të reformuar e të motivuar për të imponuar fuqinë e ligjit në bashkëpunim edhe me agjencitë e tjera ligjzbatuese. Ata që kryuan kushtet dhe lejuan rritjen e kriminalëve me profil të rrezikshëm, dhe që jo rrallë u bën njësh me ta, sot lajnë duart, ma dje përpiqen të kryojnë edhe kapital politik. Por qytetarët shqiptarë i njohin mirë si arkitektët e djeshëm të një sistemi pa drejtësi, ashtu dhe perspektivën e pashmangshme të një reforme historike në drejtësi, e cila po thellohet falë vullnetit tonë, të palëkundur, por që nuk mund të quhet e kryer, për derisa raste si ky fundit na dëshmojnë se ende njerëz të qartur, pa feja dhe të veshur me petkun e së drejtës çmenden për para parave të krimit. Po aq të çmendura janë dhe reagimet e mostrave politike që përpiqen të keq përdorin dhe ta kthejnë në armë kundër qeverisë vendimet e disa gjyqtarëve që ata vetë i kanë ushqyer gjatë viteve të qeverisjes së tyre në simbiozë me një sistem drejtësie të korruptuar dhe me rrjete e grupe kriminale që u rritën në hijen e tyre. Unë i siguroj qytetarët shqiptar dhe familjarët e dëshmorëve të ADD-ut nga radhët e policisë shtetit se përgjigja institucioneve do të jetë e fortë, ligjore, në përpjestim të drejtë dhe në respekt të plot me thirrjen që buron nga amaneti i atyre burrave të policisë shtetit shqiptar që dhanë jetën për një Shqipëri më të sigurt dhe më të drejtë. Faleminderit.